Jo, fëmijëri e mirë, si që çdo kuj. Fëmijëri pa prind, jetë rrit me gjyshe me babgjysh. Prind kanë qenë divorcum apo ke qenë e braktisne? Divorcum. E pastaj nuk ke qëndru me asë njërin prind? Baba më ka vdek. Pastaj nona? Nona është martu. Është martu, tjetër kon, ka fëmi tjetër kon. Komunikim me nona nuk kini pas? Jo, deri në vitin 2000, jo, në vitin 2000 kom pas komunikim, jeton në shtetë Europian Gjermani, saksisht. Me familjen e vetë, që ka kriju. Po, kini pas komunikim, apo kini komunikim tani, apo jo? Shumë rrallë, shumë rrallë. Karakterit e ndryshme, jeta kur të ndonë, unë jam tjetër karakter. Cila ka qenë arsyeja, do më thonë, kanë shku shumë vite që nuk e ke ditë, apo sa vjeqare ke qenë kur nana të kalonë? Nuk e moj menë. Do më thonë, nuk e moj menë fare? Jo, si fëmish, jo. Ndoshta është kjo si pasoj që ti pas disa vite tu ka shfosh nana dhe ndoshta nuk e ndjen në ngrotësinë e nanës? Nuk e ndjej, është jena karakteri shumë të ndryshme si kur mësë me pas nanë. Po cila është arsyeja? Po nuk e di, mënët me konë larkësia, mënët me konë se i kom ga babës, s'kom ga pinonë e si tro. Më në tjetë edhe kja, po thjeshtë më nona me bëhet respektin që na obligon kriju si gjithësis me pas në taj prindit, po zemra se da. A sa me ndonë se jeta është tregu e pa drejt me ty? Pa i është tregu, kështë e pa drejt një armetja pa prind, tani pa shkollem, nuk është e litë. Dhe më thënë, ti e një fmi që e rritë me gjyshen edhe me gjyshen? Po, me gjyshen, babak gjyshen, saksisht 4 fmi kemi qenë, kemi rritë. Nga kanë rritë, nga kanë mësu, nga kanë eduku në ato mundësit e veta. Së nga kanë lënë kur gjëme të mëngu, po, babë në zbatë, kërkosh ajo është gjithmonë që e lybë zemra, po. Kër e kom taku, nuk i nkonë ato, nashtë e nkonë në mendimet e mija që kom priti shkam pak shumë ma shumë prej nane kur të takoj. Edhe thjeshtë... Cila ka qenë mosha që ti e ke kuptu që realisht nështë asti fmi, ke mendu që gjyshen, jo, e gjyshen i ke prenda po se? Quditresht nuk e di prej kur e di, po gjithmonë e kam ditë që i kam gjysh e babgjysh. Po ja ke bo vetës do njerë pyqen se, po prend cilë t'janë? Po, po, ato po, po të këthjesht të ka tregu. Të kanë tregu, do më thonë që... Po, të ka tregu. E ke vujtë këtë pjesë? E jo, shumë, ma shumë e kom vujtë shkollë. Pse në shkollë, për kreshtë? Pse në shkollë? Kom pas qef shumë me mësu me studio. Po në shkollë si fmitë, kanë mungu prindë kur kanë orë gjithë mi marë fmitë e vetë me makina ndryshme apo me një përqafim? Unë jëmë gjenerat të tenish kështu që prinsionar dhëmi marë shumë fëmijë. Si ca? Deri në klasë 4, se ke ndje fort atë mungesën, po tu rritë ndje mungesën se cëllanar. E kuptaj. Po pasta jeta si ka rrjedh me ty? Po i para lukë... Pastaj je punësu? Pastaj unë punësu në 19 vjeqe, me njerë mas luftës, në 2000-ten, një unë pastruse në meksin kërësore, meksi familjare, qendrën kërësore, thonë 23 vite punë. Që 23 vite? Po, kam majtë familjen, kërna pas të ardhër në pak, shpesh herë jam konën e kërësoria, po e vetëm ja burim financiar që është farën shpe, si pa punësi janë Kosovë pas luftë që dijet. Sa vite keni jetu me gjyshën edhe me gjyshën? Deri sa kanë vdikë. Deri sa që sa vite jeton? Gjyshë jam ka vdikë 2000-ten, pa gjyshë 2010-ten. 2010-ten, po pastaj? Vëzri, motra? Me vlonë, dy motrat janë të martune, me vlonë. Pa? Dirin 2018-en, 2018-en ka ikë, po në 2018-es për Francë, në Cezën, atë jash më grunë e fmi.
përshkak papunësi, shtëpia vjetër lla, më ngosht 75 metra katrorë shtatë anëtarë.